Polumbarët të mbështetur nga policia e Mirditës, shërbimi zjarfikës dhe banor të zonës, vjojnë kërkime në ditën e 4 për gjetjen e trupit të 10 vjeçarit që u mor nga rrjedha e lumit far në Mirditë, teksa ishte duke luajtur futboll me shokët. Në ditën e 3 të operacionit në kërkime janë angazhuar 14 polumbarë të forcave RENEA, të cilët kanë krehur një gjasi të konsiderueshme të lumit far nga vendi ku është mbytur i mituri e deri në Reps. Kërkime po bëhen edhe në hecin e Repsit, por deri tani nuk është arritur të bihet në gjurmët e 10 vjeçarit. Së fundmi ka dyshime se trupi voglushit mund të ketë ngecur në një urë të prishur disa kilometra larg vendit ku u mor nga rrjedha e ujit. Për të parë aty, trupat e kërkim shpëtimit janë duke devijuar rrjedhën e lumit Fan, pasi në vend janë mbledhur shumë mbetje të tjera dhe e bëjnë të pamundur kërkimin. Së laska u mbyt ujërat e lumit Fan në Mirditë pas ditën e së martës, teksa poluante me top bashkë me të vëllandë e bashkëmoshatar të tjerë. Në një moment topi u ka rënë në lum dhe voglushi ka vepruar për ta marrë, por është përpirë nga rrjedha e fortë e lumit. Ngjarja mund të merrte për masa edhe më tragjike, pasi në tentativë për të shpëtuar 10 vjeçarin, rrezikoi jetën edhe i vëllai, 3 vite më i madh.